Zotë Jorgja, për skandalin 5D dhe alibien e velia i tishim, por ndërkohë, duke qenë te pjesë e dytë, një pjesë shumë e rëndësishme, unë nuk jo sira... Nëse përta ku velia i në vetë, që ti e ke ndjekur këtë problem, kishtë ca gjëra që... Dhe diçka të rëndësishme komunikove me mua. Pse ku ishte? Ishte te ABC News-i, Balla, edhe ajo promo për para ishte që jenë ca gjëra të tjera që si ka thënë, dhe i fasot, po ishte interesante. Po që thënë? Për shembë, një nga ato fjalitë shumë interesante që ta drejtorët janë arrestuar, thëmë, këta tha, me këta kemi kaluar shumë beteja, dhe këta ka ndërprerë shumë karrierat. Ka frikë se mas flasë. Këta tha, ka ndërprerë shumë karrierat, për karrierë politike të unështarëve. E të numërë e të betejat që tek Astiri, teatri, kemi ne njërë nete, nete gjata të teatri. Pra opozita nga që humbi gjitha betejat me këta, tërë këta usurmon për këtë gjë. Pra opozita ju dha atyre le ndërtimi i bërimi sërë strategjik për ti futur në kohë. Jo, aty kishtë një element tjetër interesant, shiko se tha. Ora, janë 20.000 kompani që punoj me bashkin, tha. A i kam bërë punut, këta, tha. Se këtë ratë thonë, tha, që të i kanë marrë këta, po këta i kanë bërë, dikush do t'i mërë, të tha, këta i kanë bërë punët. Po ju bënë kjo këtyre. Këta i kanë bërë punët. Kje Dirama nuk e bënë prasnjeri, në ke bënë redi. Kjo bënë një bëllë masive, ka frikë nga këta kjo e si ishë punët. Dhe kjo të i punët, që ata i kanë bërë punët, besoj lidhet me këtë që sapo nisë të ju lejtëshe që... A mund më spjegoni, qëfar është kjoj? Në fakt. Dhe regjia më ndimon me mbulimin si pas një përcaktimi që e ka bërë vetë Hoxha. Në fakt, Ylli, unë nuk i dija fare që të tenderin tu, të rrugën tu, e kishe marë 5D-ja. Sa i gjatë kjo rrugën? Jo, e kishe apar tabelin, po më kishe të rejë që vëmëndje shuma. Atere... Bëshatë i besoj e njefë, se ato janë studiut e klanit poshtë. E pa jo blumet kuqe. Po, a e studiut e klanit. I ka lyre Dirama, blumet kuqe dhe, dion. Nuk e diot, po e skani më këtej dhe ABC News-i në sfond. Gjithsesi, kjo pjesa këtu ka qenë pjesë e kino studios dhe e shpërdorë kërësisht për shikoni ato janë makinat që i kanë përdorën për filmë, se janë Zisa, Gas, në ato filmat e vjetër, që ka pas kino studio, dhe i ka pas lënë aty. Këto filmi mune kam djetë që kam pas... Se nga rruga nuk duke, po të shikoshti ka një murë të lartë, e nuk shikohet duke nga rruga se që bëhet të brënda. Ajo zona aty ka qenë e mbjell me ullin, dhe ta ullin janë më shumë se gjithë du t'jenë mbjell që kur e qenë kino studio. Pa që kur është bërë kino studio, që kino studio është bërë nga rusët. Sot Ministria e Kulturës, e cila duke në sfon. Dhe që ndotë, fillojnë punimet dhe shëmben, ka pasu shumë godina aty, busha, shëmben godinat, dhe pa pritme, kjo pamje është në 20 tetor të viti 2022. Fillojnë se më bëri përshtype fakti që aty u shëmbën, i morën, po të qikoni ka shumë beti e inerte, beton, hekur, janë këto mjetët që ka pas ish kino studio, në kra, në sfond fare, duket Ministria e Kulturës. Tani që ndodhë mrapa, basi u bërë shëmbjet, kaloj, i lutëm regjistë, kaloj pak të kajo video tjetër, ose të foto tjetër, ka një, ku fillojnë punimet, se kjo është në plan më të gjerë, është zona ku ndodhet. Nëzori një foto, nëse ishte kjo nëzori një foto ku punon të eskavatori, ja, kjo është. Kjo është video. Ate në shurë që a bëjnë tënë. Ato i nërthet, si regu, duhet meren nga ty dhe të qojnë te këta të incenatorve në sharë. Sepse është 29 euro toni për këto. Tani, me qënë se është kjo kompania 5 dhe drejtore bashkis, këta nuk ka nevoj të qojnë sharë fare, se kanë menduar, jo se do hargjoni lek ati, se pa lek do i bëni këta, por këta kanë menduar të mos hargjoni e skarburanti për të quar nga kinë nështë në shumë. Për dhe këta i kanë hapur një grob të madhe, kanë shkullur ullinjt, kanë hapur një grob të madhe, kjo koha e ullinjt me fakt përkon me atë deklaratën e Ministrës Bujqësisë që tha në Shqipëri, ka rendë shmimi i vajti ulliri thatë vit, se janë 10.000 rejnë ullinjt, kemi mbjellë shumë dhe. Dhe, shiko që a bëndani, i meri nërë, ka apër i grob të thellë në tokë, i meri nërëtet e betonit, dhe ngurta të gjitha, dhe i gropos në tokë. Kjo s'duke thashe i herë nga rrugër, është filmu nga sipër. Ky filmim, mos gaboj është në datën 24 vjetor, ka qënë dita e Krishtlindjeve, se ishte kohë në thellë. 24 vjetor, 23, po. Ta punon, 22-shin, jemi akoma 22-shin, po. Se kësha partë abjellëm. Ani, mbarojnë, mbasi morën këto inerte që du të qoni në sharë dhe si quvan, i groposën aty.
e mbuluan atë gropën, dhe solën dhe, pra ullin të pren, i ne të t'i futën poshtë, solën dhe nga një vënd tjetër ku ata punoni, si duke kanë qenë duke ndërtuar, ja ku i ke. Tu jemi në fazën që janë duke mbaruar inertet dhe do t'i mbulojmë me këtë dhejën që erdi nga diku tjetër. I ke shkripur vazhdimisht kotë për kaluar. Unë kam vazhduar çdo ditë se i kisha nga balkoni dhe i shikoja, orë, qaj në duke bërë këta? Ti ke mënduar që një ditë kjo të publikohet? Po, një ditë do më duhet, thashë, kam punu, do më thënë, shiko tani, këtu jemi në muaj një janar të 2023-it. Shiko si ka ardhur pjesa tjetër e dheut, dhe janë duke gëroposur dhe ca se kanë ardhur dhe inertet e tjera këtu, shiko qa bëjnë. Gje e gjallu, do më thëmë peme, këshu i kanë edhe në grop, kanë gëroposur. Ta ndodhë, del tabela, tabela e punimeve, dhe thuhet në tabel, bëhet fjallë për një tender, tender thot, investitori është bashkia e Tiranës. 5D. Bashkia, investitori. Investitori bashkia. A, ashtu. Zbatuesi punimeve, kompania 5D Construction. Dhe bami shumë. Ha, po e kje shumë. A i Ismet Eleza i këshim arakti, ja, ko është drejtuesi teknik. Drejtuesi teknik të e që vije gjithmonë. Ismet i shkreten, shiko e fondin. Nuk ronë me kë. Shiko e fondin, sa e ke poshtë. 4 milion euro. 4 milion euro, 4 milion e... Sa e gjatë rruga? E 200 euro. Po ajo rruga është nga ty, nga kryzimi kundajt që në studio me rrugën e freskut, edhe është deri para asaj akademisë i ka qashku. 300 metrë. Maksimumi është ja 300 metrë. Dhe ata do bëjnë rrugën, një zjerim të rrugës, do bëjnë një dy lulishte, është video që kam bërë sotu. 1.3 milion në... Dhe... 1.3 milion... Dhe, Ylli, aty ka një element tjetër. 100 metrë, e. 12 milion euro kilometri. 12 milion euro kilometri. Po se duhet rrugë mirë se do bëjmë palatet ta aty ke klanë. O, Ylli... Do bëhet vepër aty? Po, do bëhet një kompleksi ma. Tani mëse humbi fokusin. Te tabela, shiko se thot, 12 muaj, nuk kanë dhënë datë fillimi dhe mbarimit punimeve, po kanë dhënë 12 muaj kalendarik. Pra, unë thash kanë filluar të filmoj në tetor të 2022. Ne jemi në 2024, jemi në prill. Shiko video në sot, me i kërkoj regjis, video që filmin që ka bërë sot në drak. Po paraja është marrë. Tani, këto dit, me qënë se është bërë zhurmë, ma di unë tani kur dola, nga ndi, më bëri përshtypje se, jo, video e sot, është një video e fundit, video sot, më përse nga troni. Se këto i kanë groposo, da ka marrë punë, që ditë rishë sot, video në fundit dhe, e nëzirë dhe aty, një numër të madhë, kjo është e sot, mja, kjo është objekti sot në drek. Tani janë shëmbur muret, se s'ka qafshejit me ati branda, këto që është bërë, është zgjerimi rrugës, ja ku e kini ministrinë ati në sfond, është bërë ajo godina me gjam, kjo nëse kuptoj qarë rullë doke, dhe po bëjt një godin tjetër me gjam dhe me heku. Dhe aty do t'it një lulishte dhe rethrotullimi. Pra kjo është vepra e artit që do bëhet. Tani kur dola vurare, për herë të parë, aty mu t'ish një 10 kamion të rëmë, nuk e di. Tani. O kërkon t'a bëjnë shpejt, sepse afatet pëmbarojnë dhe ata janë në marë në nëhetim. Se janë në burqë. E kemë probleme të tira, dhe duhet t'ambarojnë atë objektin. Por... Do më thëmë, po t'ishe në kilometrë, kjo do kushton të... Tani. Se jam në 13 milion euro. Tani, fjalia e fundi që ka mylli, që t'ja vlë panelistë është, shiko, nëse pe ato tabelën, atë kishe një element. Pra, zbatusi ishte 5D, end, dhe. End tjetër. Dhe, aji tjetëri për punimet, 5D e ka marrë komisionin, nga jo shifra që peti atje, 5D e vetë, nuk si e lasë. O tjetëri kush ishë? Sot ke një punëtor në falë, te video është një punëtor tek që punu sot. Shiko atje, në fund para Ministrisë Kulturës. Kjo është sotme. Kjo është sotme në drejkë, po. Kjo është, e kam bërë nga ora 3, mësi kam folë me ju dhe. Jo, më është perë, në ora 2. Po aty ka qenë shkretirë, nuk ka patur ndërtime, oj. O, Ylli, ka qenë mërë se ka pas lokale e dyqani, ka shënë, tani po shëmbi dhe nga krau tjetër, se do të bëhet rrethrotullimi. Që do bëhet? Po, pra do bëhet kjo, për kjo që do bëhet. Shkat, digjeti që do bëhet? Zona do zhvillohet. Do zhvillohet zona aty. Se janë dhe lejet e ndërtimi. Palatet në dhaja aty, o ba. Êshtë një kulë, mësë aty, 34. Rezikikën dhe klani aty. Jo, ilen pa punkta. Do ikin këto që aty. Se ka filluar Tegut. Jo, s'ki një gjë se ju kini frikë për ditur gjë për këtë punë, që duhet ju kjo punë. Aty Ylli, në atë zonë, ka patur një objekt shtetëror, i cili ishte penges, ishte zjarfiksja. Bashkia ndërtoj zjarfiksën e re, hoqin nga këtu, ku ishte, edhe qojnë në pjesën e poshtën. Iku zjarfiksja. Nëzori zjarfiksja. A ishte objekt shtetëror. Ajo është një aferë tjetë korruptive, se si është zjarfiksja, se si përbëtsohet të prona publike. Këtu, do vi një moment, vetëm godina kryemërsisë do mbetet.
nga çka kanë qenë. Por, thash, unë tani mbrapa, tani mbrapa, pash tabelën me vëmendje pash 5D, nuk e dija që ishte 5D më thënë drejt. Dhe kur pash kamionët sot, tani u duhet shpejt. Sipasi u habite nga gjithë gjërat që ndodhin aty, bevas, pe 5D dhe kuptove von. Tabelën, dhe pse nuk bën? Ata banorët e lagjës aty, dhe gjitha e zonat që vuajnë nga trafiku, ajo rrugë aty është bërë copë, është ngushtuar. Ato godinat i kanë prerë nga 3-4 herë, sepse e presin 2 metro, nuk u delje, presin e 1 metro tutje. Tani ka filluar shëmbjet në gjithë krauntjet. Me gjitha të, ajo që është problem për mua në këtë histori, është shuma, është gogja e madhe, pra aq punime sa shofa atje. Së dyti, aty janë shkelit që janë bërë, pra inerte duhet qoheshin në sharë, dhe të paguheshin parat, janë gropos. Paka janë raport me vlerën... Pra, lulishtja që do ndërtohet aty, është ndërtuar mbi inerte të groposur anë tokë. Dhe që kam bërë? Pre në lind, që kishim shumë se gjysmë shekulli, dhe kam bjell pishat buta. Se kam marrë se me tendre dhe pishat, ishin në lindat. Se ato lind mund t'i shkullis dhe i mbjell prapë. Dhe këto janë futur të 1 milion shi? Të gjitha të 4 milion shi. Jo të 1 milion pëmët e... Jo 4 milion... Ato nuk e di, pa tjetër duhet jenë. Pëmët e edhura. Pra, Zoti Hoxha e kompensoj kohën që si shte pjesën e parë. E odhin një provë konkrete dhe... Skema Yulli është shumë interesante. Pra, inertet si i komandoni vetë. Nuk i kanë qënë sharë se së doni të hargjone e skarburantit. I kanë groposë aty, kanë hapë gropën. Tu ka një pytje thelpsore me që Zoti Velia i ka thënë se ata e kanë bërë punën. Pytja thelpsore është këgjë. Dhe a fatët që... Kush ishte ai person, i cili ka një kompani që fiton miliona euro në vitë, dhe nuk punon një sekatorë ke kompania që këtë milionat i shtoj, për vete punon në shtetë për 900 euro. A thua e di më? Pas. Pse duhet një person me këtë biznes kaj sukseshëm, sa që është 5D-ja, të mos punoj ke kompania vetë për të arritur, për të zgjeruar, për të hecur, për para, o të vetë ja kontributë të matë. Vete punon për një rogë, avërstish 900, 1000 euro në muajt, pra 10.000 euro në vitë. Ndërkohë që kompania degeron fitime miliona euro në vitë. E para, e dyta është, dakord, kjo kompania mund ti këtë bërë punët, po kush e thot që ka bërë kompania punët? E thonë drejtuesit e bashkisë që e kanë supervizuar dhe ja kanë miratuar punët. Pra, kur ti bën punën vetë, jetë mbi këqyrë si punëzë, pra është njësoj si trajneri ekipit, jetë dhe arbitri ndeshjes. Pra, bën tendri. Pra, ja ku e ke këtë rasi që ka e ka sjellë, Zoti Hoxha, thot, 12 muaj kalendarik, në rasin e tyre nuk shtohet data fillimit dhe fundit. Ka gjoba, ka sankcione kur ti e vonon. Po vjet 12 muaj kalendarik dhe këto 12 muaj mund zgjasin dhe 120 muaj. Dhe 1200 muaj, sepse kur s'ka fillim diçka, atëherë zëre se nuk ka filluar. Pra, a mund thot njëri se çfarë do ndodhte me kompani të thjeshtë nëse kishin kaluar nga 12 muaj, 36 muaj dhe s'kishe bërë punimet e veta? Tjetra është, kush e mbikëqyr që këto inertet u çuan atje ku duheshin çuar inertet dhe dheu apo përmbajtja e dheut atje është e duhura për të mbjellur pishët, për gjelbërimin etj. Do ta bëj Bashkia e Tiranës. Dhe këtu fillon problemi që Zoti Velia dhe shumë të tjerë nuk kuptojnë ndarjen midis publikes dhe privates. Sepse nga që janë lidhur kaq shumë privati me publikun, drejtori inspektoriatit nuk e kupton çdo të emision publik, detyrë publike, inspektoriatit. Po, çato, po. Çato duhet ta kontrollojnë inertet. Pra e kupton. Tu kemi shkrirjen, dhe po them, ka përmas këtu. E hapë edhe një herë pra, po themi që privati ka marrë shtetin. Pra nuk është korrupsion. Shteti, privati është një, këta njërës privat. Shiko, po ta shiko, shiko që ka ndodur. Në fundu ditës, këta nuk janë punojnës karriere që në rrugë e sipër u korruptuan dhe vendosën që të bëjnë këtë skem. Këta njërës që erdhen nga jashtë. Pra, pasin loj përvoj, asin loj qëkuar. Dhe që në momentin e parë që kanë ardhë, kanë filluar të gjëra. Pra, në fund ditës, ne kemi kapin e shtetit nga një grup privat, i cilin basi e kap shtetin, pasaj dhe i privatizon nga një grup privat. Pra, nuk është, ma dhe unë ja fuskot që këtu na u korruptu administrata. Ky është një projekt se si një grup individësh nga jashtë, vjen e kap shtetin, e merë shtetin dhe e privatizon. Dhe çelësat e shtetit, vlerësimet e tenderve shtetit, bëhen ke zyra kompanisë private dhe jo më tek shteti. Kjo është e duhet kuptuar, që nuk ka rëndësi kjo gjë. Kush e thot që këta kanë bërë punë të mirë? Kush e ja ka matur trashësinë e asfaltit tyre? Ja bash punë. Kush e ka matur cilësinë e asfaltit tyre? Ja kanë matur vetes. Qartë. Atëre, ky ishte epilog i, si tu ashtë ne filluam pjesën dytë, por ishte epilogu i pjesës parë. Zoti Hoxha solli një fakt, një provë të vërtetë, nga punët të rëndësishme dhe të mëdha që bënde 5D. E 5D ka parë lekët.
Ka marr paratë dhe dikush tjetër aty. Duhet ta mbylli shpejt. Tjetri që punonte mbrapa aty. Ai kot. Ai po bën punën. Tjetri ka marr lekët.